Cili është mesazhi më i çuditshëm ose më i mirë i fansave që ke marrë, që të ka la përshtypje? Kështu ka shumë mesazhe, po që tash për shembull me majtë mend, po ka adin secili e të shkruan mesazh me perceptimin e vet, edhe me mënyrën që shumë kanë pa ata. Për shembull kom pas kërkesa për martesë. Urime. Do me thonë u gjatë kismeti. Po. Do këtë për shenonën tonë është tash. Ka pas nana që kanë shkrujt për qikat veta. Ti ku ke avancu më djallë. Qëto janë çuditshme. Që ata ti sa los ke vendosë për punë, herë ku ke të vendosë për jetë. Do me thonë kemi halle tjera për momentin lapse. Edhe qysh është statuset? Single. Single? Po. Bajza? Bajza. Jo, tash me nona pju drejtona, përse nona ti pas kanë marrë si Vjerat ndorë. të më shkrujnë. Vjerat. E di një herë një koment që ma ke tregu, një gru, më duhet me shpalos, më falë, po s'pe përmen e emrin. Një zonë, një ka shkru, nëse kom ba diçka mirë një, Zoti më kish përbly me qenë vjera jote. Po, ato nga ka pas shkujt se më kanë. Po këtë s'ka bo në e sa njëti. S'pas ke bo një... E ronke. Jo, ti vazhdo. Bo mirë, se si tjetër. Po më suba, më rëmene madhë, këqërnali këqëja u qikat vjerave. Qomëre, po nuk ndërtojt diçka, ndrojmë temë. Ndrojmë temë, okej. Shumë fani shkonë. Me të mësitnu nona e qikës. Ma herë do më thonë kanë mësitnu për djemë, po që, ka rast. Po më do këtë përshash tash vrenonën tonë, thonë, hajtë gjallë jam, hajtë, bolë, këtë pritë.